Shafir, nuk e shpresuar se me të vërtet po kaloni qastet e këndshme. Ne vazhdojmë konkurimin, pra pas kësaj konge, para jush do të paraqite shoqëria kulturore artistike Zëri Lapushës në Malishev. Dhe pikat me cilat do të paraqitet kjo ansambël janë kënga Kush e hoqi gurin, këndojnë Shaban Bytyqi, Nuhit Dobruna dhe Fadil Recepi. Pika e dytë, Festi Mazreku me këngën Djele Han. Jeti Sagashi këndon këngën Dola me shëtit në bashqe. Valle dyshe valzojnë Jeti Sagashi dhe Florina Krasniqi të përcjellura me tupan. Yeah.
Yeah.